Një avion pasagjerësh i kompanisë AJet, i cili operonte fluturimin Prishtinë-Stamboll, ka dalë nga pista menjëherë pas uljes në aeroportin ndërkombëtar Sabiha Gökçen në Stamboll. Avioni i tipit Boeing 737-800 që ul në pistën e re ka devijuar nga aksi i taksimit dhe ka përfunduar në një terren të butë pak çaste pas prekjes së tokës. Si pasojë e incidentit, kompania menaxhuese e aeroportit ka lëshuar një notam, duke njoftuar se pista mbetet e mbyllur për trafik deri në njoftimin e radhës, raporton portali airporthaber.com. Mbyllja e njërës prej pistave kryesore gjatë orëve të ngarkuara të operimit ka shkaktuar vonesa të konsiderueshme, ndërsa disa avion janë detyruar të kryejnë pasim ose të përsërisin procedurat e uljes. Ekipet emergjente dhe ato teknike të aeroportit në Stamboll janë dërguar menjëherë në vendngjarje. Aktualisht po zhvillohen punimet për nxjerrjen e sigurt të avionit nga terreni ku ka mbetur i bllokuar. Sipas informacionit të deritanishëm, nuk raportohet për persona të lënduar nga ky aksident. Autoritetet turke ndërkohë kanë njoftuar se pista do të qëndrojë mbyllur deri në përfundimin e operacionit të shpëtimit dhe utilizimit të avionit. Paralelisht, Drejtoria e Aviacionit Civil e Turqisë dhe Administrata e Aeroportit ka nisur hetimet për të përcaktuar shkaqet e incidentit. Edhe ambasada e Kosovës në Ankara ka dalë me një njoftim urgjent mbi incidentin e ndodhur në aeroportin e Stambollit. Sipas informacioneve zyrtare nga ambasada, të gjithë pasagjerët janë evakuuar në mënyrë të sigurt dhe nuk ka ndonjë të lënduar. Kompania AJet në deklaratën e saj ka thënë se është kryer aterimin në mënyrë të rregullt dhe se gjatë lëvizjes në rrugën e taksimit ka dalë në terren të butë si pasojë e rreshjeve të dendura të shiut. Ambasada e Republikës së Kosovës në Turqi njofton se sot në aeroportin Sabiha Gökçen, një aeroplan i operuar nga kompania AJet i tipit Boeing 737-800, i cili realizoi fluturimin Prishtinë-Stamboll me kod fluturimi të KJ 76Q, pas aterimit ka dalë nga rruga e taksimit dhe është ndalur në skajin e pistës. Sipas informacioneve zyrtare, të gjithë pasagjerët janë evakuuar në mënyrë të sigurt përmes shkallëve të jashtme, pa qenë e nevojshme përdorimi i rreshqitësve emergjent. Nuk ka raportime për persona të lënduar dhe udhëtarët janë larguar në mënyrë të rregullt nga aeroporti drejt destinacioneve të tyre. Në deklaratën e saj, kompania AJet ka bërë të ditur se aeroplani ka kryer një aterim të rregullt, por ka dalë nga pista si pasojë e rreshjeve të dendura të shiut, njofton ambasada e Kosovës në Ankara.